i vitit në New York. Kush e përzgjodhi, çfarë pune bën dritoni e shumë çka tjetër do flasim me te përmes kësaj lidhje direkte. Dritan, përshëndetje, mirëmëngjesi nga ne. Mirëmbrëma apo besoj për ty. I bie edhe këtu mëngjes. Apo mëngjes edhe atje. Faleminderit shumë që jemi ne. Shumë kënaqësi që të kemi. Faleminderit juve, kënaqësi është e imja. Fillimisht urime për çmimin, menaxheri më i mirë i vitit në New York. Faleminderit shumë. Si u ndjeve për çmimin e marr? Po, me të drejtën nuk është e prisja shumë, por kur erdhi mirë se vjen. Por ndjesia shumë e mirë, të drejtën. Për arsye se vlerësohet puna e dikujt dhe vlerësimi i punës është një gjë mrekullueshme. Dhe këtë çmim ka ardhur nga puna jote disa vjeçare në real estate, apo jo? Cila është puna konkrete që ki bo? Un menaxhoj rezidenca, domethënë rezidenca banuese në New York, punoj në Manhattan. Menaxhoj një ndër rezidencat më të mëdha të New York City. Është rezidencë ku jetojnë mbi 3500 banor, 1250 banesa. Dhe kjo është puna ime e përditshme. Domethënë menaxhoj këtë rezidencë për afro 3 vite tani, mbi 3 vite, në të njëjtën rezidencë, në të njëjtën kompani. Dhe si ndodhi që u bëre pjesë e listës së gjithë tyre menaxherëve, të cilët po besoj që kanë qenë të shumë në numër, dhe ju keni marrë vendin e parë në bazë të cilave kritere është përzgjedhur? Po, organizata më e fuqishme këtu për real estate është REBNY, Real Estate Board of New York, do të thënë Board i Real Estate në New York, ku mbledh, le të themi, njerëzit më të fuqishëm të real estate në New York. Kjo organizatë ndan peshmime në vit, peshmime kryesore, le të themi, për këtë industrinë ku punoj jon, dhe në bazë të performancës dhe në bazë disa kritereve që ato kanë përzgjedhin menaxherin rezidencial të themi të vitit. Këtë bënë çdo vit, këtë vit kisha fatin të fitoja. Është një proces pa shumë i thellë dhe i gjatë për përzgjedhjen e njerëzve. Dhe çka do të sjell tashmë ky titull i ri si menaxher më i mirë i vitit në New York? Po besoj që do hap shumë rrugë të reja. Po ky titull hap shumë rrugë të reja dhe është një titull themi më shumë individual që hapur oportunitete të reja, por nuk është se po kërkoj shumë oportunitete në këtë industri, se jam shumë i kënaqur me punën dhe me njerëzit me cilën punoj, por prapë se prapë është një kënaqësi e madhe kur puna dhe angazhimi dhe energjia vlerësohet nga një organizatë të tillë. Ka shqiptarë të tjerë me cilët punoni bashk? Është një numër i madh? Ka shumë shqiptarë të drejtën se për momentin shqiptarët janë lider në këtë punë dhe sidomos në New York ka shumë shqiptarë që punojnë të njëjtën punë për arsye se ka me qindra më mira të pallate dhe rezidenca cilat kërkojnë njerëz cilët duan të punojnë dhe ti menaxhojnë këto pallate. Nuk është një punë e lehtë, por jam shumë i bindur se për momentin shqiptarët janë lider në këtë dhe jo vetëm, po edhe në punë që themi që janë të lidhura me menaxhimin e pallateve dhe ato janë ka shumë punë tjera që bëhen dhe shqiptarët janë numër një tatë për momentin. Duket se dim të bëm pazar në shqiptarta, po vrehet edhe në Amerikë, edhe në këtë aspekt. Nuk është se dim të bëm pazar, dim të punojmë shumë mirë. Edhe pastaj ka besim se edhe vetë investitorët edhe ndërtuesit edhe njerëzit cilët kanë interesat e tyre themi në këtë industri e vlerësojnë punën e mirë, sinqeritetin edhe kanë shumë besim tek ne.
Ndërkohë, me qenë se po bëhet fjalë për prona, kryesisht në Manhattan, në New York, e dim që është një vend i shtrejt, një përmes shtrejtëve në Amerikë. Cilat janë pronat më shtrejta që ka arrit me shitë dhe me arrit marveshje? Unë nuk, do më thënë, New York është një vend shumë i shtrejt, sidomos edhe në basë Covid-it, dhe me inflacion dhe me gjitha është bërë një vend, një ndër qytetet, më temë me shtrejta në botë. Unë nuk është që shes, do më thënë, prona, unë menagjoj prona, e ndërtuosve të cilë pronarve, të cilë i ndërtojnë këto prona, pastaj i vetë menagjojnë. Janë prona cilat jepën me qira, do më thënë, apartamente cilat jepën me qira dhe paguën në bazë mujore. Nuk është se janë prona cilat shiten dhe pastaj nuk e asë i detyrim dhe i tyre. Kjo është një punë që ke do më thënë detyrim në gjdo ditë. Dhe kjo vitë mund të temë, po kjo vitë mund të temë se ka qenë një vitë i shkëlqyeshëm për ne dhe për industrinë ku ne punojmë. Dhe definitivisht me këtë titull po përmbyllet në formën më të mirë të mundshme. Ndërkohë, drejtori, ju vini nga Malësia e Madhe, nga Tuzi konkretisht, apo jo? Po, kur shkuat në Amerikë, sepse keni studiuar në Tiranë, më pas më vonë keni shkuat, ja? Po, ka rreth 8 vite që kam marrë në Amerikë, edhe pse isha disa herë më përpara, për shkak studimeve, kam vazhduar shkollimin në Tiranë. Jam nga Tuzi Malëzi, nga Malësia e Madhe, i lindur dhe i rritur aty dhe pastaj kam jetuar për disa vite në Tiranë. Ta njëtoj këtu. Fati jetë se deshi që është vendosesh këtu. Dhe si po shkon jeta në Amerikë? Po pësaj, nuk e me ndonë tash kthehesh këtu? Po, nuk për momentin jo, por kur nuk i dhjetë. Po shkon shumë mirë për ashtu e që për një kohë shkurtër të ndrejtën. Ka pas shumë ndryshime në jetën tim edhe profesionale edhe tjesë tjene private. Mendoj se po shkon shumë mirë. New Yorku nuk është shumë i letë, dhe në drejtë, por fati e deshi edhe në një herë edhe... Qyteti që s'fle korë. Qyteti që s'fle korë, ja, asur nuk ja fjeta. Por është do me thënë... Dhe me të një qytet që si shte dhe vetë nuk flekur, ka shumë oportunitete, ka shumë mundësi për gjithë, por është shumë rëndësishme që njerëzit të punojnë dhe të kërkojnë me të mirën e këtyre mundësive që jepë një qytet. Dhe të tanë, ne të falenderojmë shumë për kohën, edhe një herë urime për shprimin e marë dhe falenderit që gjithë e kohë për qenë me ne. Kënaqësi është e imja, duat bëtë shvizoj rastin t'ju uroj t'jithve gëzuar vit njeri dhe një vit sa me shëndeshme, sa me t'barë për gjithë t'ju. Faleminderit gjithashtu edhe për ju, faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve. Ka kjo bisit, po kalujem dhe shka tjetër. Po kalujem të një storje tjetër që na e ka përgadit Rona, pra e përmendëm edhe në fillim të paralajmërimet, realisht e përmendje në uri ku janë fjalkalimet më të përdorura të vitit 2023, e më detajisht edhe pare se me ndjek storjen, eftojmë Rona në studio edhe na tregon. Mirë, Rona, mirë se jërë dhe. Si jene, ajni mirë. Mirë.